Një atentat mafios tronditi shkodrën këtë të mërkur, duke mos kursyer rast të pafajshmit. Ngjarja kriminale ndodhi rreth orës 15:50 në lagjen Dobraç, ku persona të paidentifikuar qelluan me armëzjarri në drejtim të një automjeti tip Benz me targa kroate, me të cilën po lëviste Arlind Bushati, i cili u plagos rënd, dhe viktima Hamza Lici, vëllai Ibrahim Lici që është në kërkim për vrasjen e Endri Mustafës. Ekzekutorët, sipas burimeve, hapën zjarr në drejtim të makinës me të cilën po lëviste shënjestra në një distancë për rreth 200 metra. Nga të shtënat, mjeti doli nga rruga dhe u përplas me një motor me të cilin po lëviste çifti bashkëshortëve, Bashkim dhe Flutura Basha, e më pas goditi murin rrethues të një banese. Për shkak të përplasjes ndërroi jetë në vend pasagjeria e motorit, si dhe u plagos rënd buri i saj Bashkim Basha, që u transportua drejt spitalit së bashku me Arnin Bushatin. Autorët u larguan me shpejtësi ndërsa policia shkoi më njëherë në vendin e ngjarjes dhe mbrodhi provat e para. Po ashtu u sekuestruan kamerat e sigurisë me qëllim identifikimin e ekzekutorëve. Drejt Shkodrës u nisën dhe dy grupe të forcave RNA. Po ashtu u ngritën postbllokje të shumta si dhe po kryen kontrole përgjatë zonës. Mësohet se dy të plagosurit janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Ende nuk dihet shkaku i ngjarjes. Pak ditë më para, Arlind Bushati denoncoi në polici një atentat të dështuar ndaj tij në qendër të qytetit. Ai ndodhej në një lokal kur dy të rinj u afruan me motor dhe i nxorën armën. Ata nuk mundën dot të qëllonin pasi arma mendohet se u bllokua dhe u larguan me shpejtësi. Ndërkohë Hamza Lici është një emër i njohur pasi vllai i tij është akuzuar shpesh nga policia për ngjarje të ndryshme kriminale. Po ashtu familja e tij ka pasur konflikte të vazhdueshme me fisin e Bajrave dhe atë Bilali.